Fshati i cili është ndalesa e radhës e emisionit Ç'thotë fshati, të intrigon që në emër, Vajzë. Një fshat që i përket bashkisë së Selenicës në rrethin e Vlorës, e cila të ngjall kureshtje për emërtimin që mban. Shumë prej atyre që kanë dëgjuar për këtë fshat, por edhe ata të cilët e dëgjojnë për herën e parë, pyesin veten rreth kuptimit të emrit. Kuptim që sigurisht e zbulojmë përgjatë vizitës në këtë fshat. Por përse i është vendosur emri Vajzë? Pas luftimeve të përgjakshme kundër pushtuesit, u mblodhën në malin e Beunit dhe vendosën që fshatin ku ne ndodhemi t'ia linin vajzës, e cila u kamuflua si burrë, si djalë dhe mori pjesë në luftimet kundër pushtuesve, duke sakrifikuar edhe veten e saj për t'i dhënë vendit liri. Dhe kështu, fshati për të cilin ajo kishte luftuar, mori më pas edhe emrin Vajzë, që njihet dhe sot, një fshat historik që krahas vajzës apo edhe luftëtarëve, ka në historinë e saj 28 dëshmorë që kanë dhënë jetën për liri. Vajza njihet ndryshe edhe si fshati Ali Asllanit, por gjithashtu edhe si fshati i heroit Perlat Rexhepi. Mbi prejardhjen e emrit të fshatit Vajzë ndër vite, në histori kanë qarkulluar disa gojëdhëna. Banorët më të vjetër të fshatit thonë se është frymëzuar nga një pikturë tepër e rëndësishme për pushtuesin, e cila kishte një defekt te pjesa e syrit, e askush nuk po e gjente mënyrën se si ta rregullonte, derisa doli një vajzë nga fshati, duke i vendosur një shigjetë të zbukuruar tek syri. E për këtë arsye, pushtuesit osmanë i vendosën për nder të saj emrin fshatit. Ndërkohë që një tjetër version mbi prejardhjen ka të bëjë me luftën kundër pushtuesve, ku një vajzë nga fshati mori aq shumë toka prej tyre, duke u zgjeruar shumë, ndërsa kur e kuptuan që ishte i gjinisë femërore, e frenuan, duke i lënë në administrim territorin që fshati është sot, duke i thënë se këtë fshat do t'ia lëmë kësaj vajzës. Gjë e cila sipas banorëve vërtetohet edhe me faktin që vajza ka toka deri në kufi me fshatra të tjerë të Selenicës edhe vetëm në mal jo. Si je një, t'jap dorën. Mirë, si e kalon, mirë. Çfarë ka shkruar Aliu, ma thuaj edhe një. Fshati im, o fshati i bukur, fshati im, hane, hane. S'paska një të dytë në këtë madhëri allane. Kështu ka shkruar Ali Asllani. Përshtaten dhe sot këto vargje? Urdhë? Përshtaten dhe sot këto vargje për vajzën? Patjetër. Pse, çfarë, çfarë ka të bukur fshati? Ose çfarë ka të mirë? Ka të bukur se ne jemi fshat pa telashe brenda për brenda, që është një domethënie e madhe. Shkoni shumë mes njëri-tjetrit. Patjetër që. Kjo është shumë domethënëse. Edhe sot njësoj si kohët e mëparshme, domethënë vazhdon ai. Po, vazhdon, vazhdon, vazhdon. Po, vazhdon. Bashkëpunim vajtje ardhje, dalje nëpër shpira, si si në çdo në çdo drejtim nga do ta kthesh jemi fshat që bahemi për fshat me gjithmonë siç ka shkruar Ali, Ali Asllani. Pse njihet vajza në histori apo edhe në kohët e mëparshme, përveç këtij fakti që ti më the që jeni bashkë? Përse njihet? Po. Pse çfarë mban mend nga fshati, nga historia e viteve të mëparshme? Shiko, unë historian nuk jam, po ça të them tani ato me dy llafe që u thashë, besoj se Pse i është vendosur emri vajzë, ti ke informacion? Shiko, ka shumë gojëdhëna. Gojëdhëna që dikush thotë që u mor një pikturë nga pushtuesit edhe ishte e dëmtuar në sy. Edhe thanë si do ja bëjmë kësaj pikture se e donin të saktë ata. Ajo qe vajzë nga vajza dhe thonë që i çoi një shigjetë, ja pikturoi, i çoi një shigjetë atje ku ishte dëmtuar piktura. Edhe e bëri kjo vajza, thanë. Ndërsa tjetra thonë që ishin në luftë. Burrat edhe doli një vajzë kur u ndanë tokat, si fshati me fshat. Edhe kur e kuptuan, vajti lart ajo, zuri shumë toka në fakt, se vajza ka shumë tokë. Edhe i thanë që boll i thanë se e njojtën aty që qe vajzë, se ish veshur si djalë ajo. Boll tha, aja aty ku ashu ajo vajza, thanë, edhe deri atje vajti kufiri me fjalë. Është edhe ajo historia tjetër që ndanë territore dhe thanë që këtë tokë do t'ja lëmë kësaj vajzës. Edhe kjo ndoshta. Edhe kjo ndoshta. Ka shumë domethënë. Ka shumë dilema me fjalë. Uh, ju kë besoni nga këto versione? Po unë, unë më tepër këtu qëndroj te kjo e, e ndarjes kufijve. E ndarjes kufijve. E që ajo u vesh si djalë dhe kur e kuptuan ata, a, tha, që ka vajzë, deri këtu, thanë se fshati nuk ka mal në fakt. Ka arrit deri në Beun, po. edhe nuk ka mal lart. Po poshtë ka marrë toka plot deri në Kot. Këtej me Isoverdin e këtej me Velç. Ndërsa në mal lart nuk doli dot se e kuptuan, thanë që kjo vajza. Vajza njihet si fshati Ali Asllanit, një prej bijve të Vajzës, i cili u lind më 28 nëntor të 1884-ës. Poeti Ali Asllani i dedikoi vargje fshatit të tij, vargje që kanë mbetur edhe sot, teksa Aliu nuk mbeti vetëm në rreshta, duke dhënë kontributin e tij jo vetëm në letërsi, por edhe si atdhetar apo diplomat shqiptar. Më 20 dhjetor të 1918-ës, disa vite pas pavarësisë, ai u emërua si kryetar i Bashkisë së Vlorës. Eksperienca e tij në politikë u zgjerua edhe më tepër, duke u shtrirë edhe jashtë kufijve të Shqipërisë, e duke e kthyer emrin e madh të Ali Asllanit në një krenari për Vajzën, por edhe për Vlorën e për gjithë Shqipërinë. Por nuk është vetëm Ali Asllani që është kthyer në burim krenarie për Vajzën, por edhe Perlat Rexhepi, heroi i popullit, i cili u lind në fshatin Vajzë, e dha kontributin e tij duke sakrifikuar edhe jetën për lirinë e vendit. Sipas banorëve të Vajzës, historia e këtyre dy personazheve është e gdhendur në gërma të arta. Por historia e fshatit nuk mbetet me kaq. Vajza numëron 28 dëshmorë që dhanë jetën për liri. Shumë nga banorët e fshatit u vranë dhe torturuan nga pushtuesit, duke e kthyer Vajzën në një fshat pararojë në luftën për liri dhe pavarësinë e vendit. Vajza, Vajza është një fshat i klasit parë, që ka qenë me histori me gjitha. Ku ka qenë me histori? Që nga Ali Asllani, që është një poet i madh, që ka qenë kryetari i parë i Bashkisë së Vlorës, ka qenë prefekti i Janinës, ka qenë me të gjitha të mirat ky. Dhe i dyti është i dyti. Pelat Rexhepi që është një hero i popullit tonë. Pelat Rexhepi që la jetën në Shkodër, ishte një gjeometër i mirë dhe la jetën në Shkodër dhe sot është një hero i popullit. Janë dy personazhe që ju krenoheni, po, besoj. Shumë mirë, krenohemi. Patjetër që krenohemi me këta. Ama Vajza ka dhe bij apo bija të rënë në krye të luftës e për të mbrojtur edhe fshatin, po edhe Shiko, Vajza ka 28 dëshmorë të fshatit Vajzë dhe disa të tjerë janë dhe viktima që quhen sot dëshmorë quhen dhe ata i bën më pas i bën dëshmorë po Vajza ka 28 dëshmorë të fshatit tonë. Pse njihet Vajza në kushtin e luftës të mbrojtjes për atdheun? Mund të tregosh ndonjë si? episod në histori? Fshati po. Vajzë, në, në mbrojtjen e atdheut, në luftën kundër pushtuesve. Këta uh, vajzët ka qenë, domethënë, uh, luftëtarë të pushtimit të nazizmit e të italianit e të tjerë, ka qenë luftëtarë. Kemi, Gjithmonë të parët. Po, pa, patjetër të parët, se edhe sot jemi të parët neve, jo atëherë, edhe sot. Po, ka qenë luftëtarë. Derisa kemi lënë këta bijtë tanë, që janë sot dëshmorë të fshatit Vajzë, domethënë janë krenarë për fshatin tonë. Dhe i admirojmë, i duam dhe i kemi dëshmorë të fshatit tonë. Por historia e fshatit Vajzë nuk lidhet vetëm me luftrat, qëndresën për liri dhe pavarësi, por edhe me besimin. Në hyrje të fshatit gjendet mekami i Vajzës, Një vend i mirë që i përket besimit Bektashi. Gjatë udhëtimit në fshatin Vajzë, kemi patur fatin të takojmë një zonjë të nderuar, ku prej vitesh familja e saj e veçanërisht ajo kujdesen për vendin e mirë. Zonja tregon se ishte nuse e re në fshat kur i doli në ëndërr se duhej të kujdesej për vendin e mirë të lënë trashëgimi nga vjehrri i saj, si dhe paraardhësit e tij. Sot, këtë detyrë e bën me përkushtim dhe dashuri, pasi tek besimi ka gjetur veten. Duke na treguar disa prej riteve fetare, të cilat na i mëson si t'i kryejmë, tregon se në mekamin e Vajzës prehen tre shenjtorët, Baba Hasani, që erdhi nga lufta e Qerbelasë, Dervish Zemani, si dhe Dervish Velikua, familjari i saj. Vendi i mirë sipas saj ka bërë edhe mrekulli, duke shëruar njerëz me probleme të shëndetit pas vizitës në të. E krahas vendit të kultit që përfaqëson, aty bëhet edhe kurban për të gjithë ata që taksin një racion mishi për të varfrit, vendin e mirë apo njerëzit në nevojë. Mekamin zonja na tregon se e vizitojnë shumë besimtarë bektashi nga Vajza e jo vetëm. Gjithashtu aty gjejnë veten edhe besimtarë që i përkasin besimeve të ndryshme, ku nuk mungojnë as vizitorët e huaj. Dua të të pyes, si është jetesa, si është? Jetesa, si gjitha fshatrat, si gjitha... Do të të pyes, zonjat e shtëpisë në Vajzë, me se merren? Çfarë, çfarë punë? Po gjëra të përditshme. Për shembull? Ça të themi ne, gjëra punë të shtëpisë, gjëra të zakonshme. Ndoshta jeni angazhuar pak në bujqësi apo blegtori? Mirë, këto i kemi gjëra të përditshme i kemi. Çfarë keni? Pak blegtori, pak bletari, pak. Ne unë kam këtu, jemi këtu, kemi vendin e mirë, ne këti është e qeja, është Mekami. Mekami. Ky që shikon ti këti, po. Pa të të kishe filmuar, më po, mirë po, do, jo, do shkojmë dhe tek Mekami, sigurisht po. E po duhet shkojmë bashkë, jo vetëm. Do shkojmë bashkë, ha. Mirë. Do na i shpjegosh. Ta shpjegoj unë që ne jemi, e kemi të trashëguar. Vendin e mirë, apo? Vendin e mirë e kemi të trashëguar. Aty janë tre shenjtorë, i qofshin falë, është baba Hasani, ka ardhë nga lufta e Qerbelas. Siç janë gjithë uh, në Baba Tomor, në kurorë të malit, Kuzum Babaj, qofshin falë janë një, një degë. Është baba Hasani, është Dervish Zemani dhe Dervish Veliku. Dervish Veliku ka qenë gjyshi i familjes tonë, gjyshi i vjehrrit tim. Dhe ia ka trashëguar bashkëshorti dhe merreni familjarisht me mirëmbajtjen e këtij vendi? Është, e kemi të trashëguar, është pjesë e familjes tonë. Pjesë e familjes. Me, me besimtar, me gjithë Kush beson, e kupton, kush janë, po që ne kemi i smetojmë, bëjmë. I përket besoj bes, besimit bektashian. Bes, bektashian. Është shumica e banorëve të fshatit Vajzë i përkasin këtij besimi apo ka dhe Po tani janë, po që pjesa më e madhe edhe që bektashian janë. Vijnë e vizitojnë shumë? Po vijnë, vijnë tani siç qofshin. Na gjetët dhe pa pregatitur. S'ka më. Tani më mëso pak si futesh se më. Këtu është Baba Hasani, Dervish Zemani, Dervish Velikua, të tre shenjtorët. Dhe është rindërtuar 1996 nga Xhafer Mehmeti, është vjehrri im. Kjo pllaka këtu lexon viti 1933. Mekami Vajzë. Është guri origjinal që ka qenë i teqesë pa prishur. E ka bërë Fatimeja. Fatimeja ka qenë vajza e Dervish Velikos, që është aty, i qofshin falë, se jemi, unë kur i zë në gojë bëhem shumë. Mbushem, hiqen atletet. Hyhet me këmbën e djathtë dhe kjo pjesa këtu kalohet. Në është, bismillahi. Ajo ka qenë gur origjinal i pjesës së kur ka qenë e paprishur nga sistemi në 67-ën, e kupton? Se pastaj i prishi sistemi, kaloi çdo gjë në si të gjitha, kultet, si të gjithë feja. Këta janë të tre. Këtu është i qofshin falë, është baba Hasan. Këtu. Në qoftë se do që t'i bësh si rite, ja. Kaq. Dhe lutesh për çdo ta mbaj unë, apo jo? Edhe këtu. Domethënë dhe të tre bën të njëjtin. Po, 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 po. Këtu është Dervish Zemani. Këtu për çdo gjë. Ka shumë vizitorë? Dhe këtu. Elish Veliku. Pushim falë, pushim. Më bën përshtypje diçka. Kanë secili nga një libër, nga një... Po. Shiko, këto janë libra të shenjtë, mund t'i bien dhe besimtarët, e kupton? Se të gjitha, këto janë të gjithë që shikon është bërë nga neve, në 96. Me ndihma të besimtarëve kemi marrë dhe kredi, se ishte fillimi, e ke parasysh që nuk, mbas prishjes sistemit. Ka qenë amanet që të mbaj Kjo ka, kjo ka qenë, ka ekzistuar, kur është prishur feja, pastaj siç u prishën gjitha, është edhe kjo është prishë simbas sistemit. Pastaj, kur erdhi demokracia që filluan të gjitha vendet të ndërtoheshin, të rindërtoheshin, edhe ne vjerri e të gjithë ne fëmijët e tija, edhe me ndihmë të besimtarëve, arritëm që e bëmë prapë. Vijnë shumë besimtarë që vinë? Vijnë, po tani vijnë kush beson, kush ça të themi ne. Janë vetëm banorë të Vajzës? Apo jo, jo, ka, ka, jo, ka shumë besimtarë që janë. Nga rrethe të tjera, kush e dëgjon, kush e shikon. Tani, këtu është hapur, kjo rri gjithmonë, kështu nuk është se ka çelës ose ka diçka, këtu rri, vjen, ndes kushdo, ikën, lutet, për çdo gjë për hallet e tyre, për shëndetin, për mirë ku prehen. Është vend i shenjtë apo ka ka dhe ndoshta një histori të mëparshme. Po shenjtorët e kanë vetë historinë e mëparshme. Se baba Hasani ka ardhur nga lufta e Qorbelas. Dhe thonë në një në një pjesë të fshatit aty lart. Ndoshta ju jeni të ri dhe u duken gjëra kështu, jo, po ka rënë, i ka rënë gjakar me kokë të prerë nga lufta e Qorbelas. Atje ka dar, ka rënë pika gjaku dhe thoshin të parët me gojdhëna dhe me të parë, që atje digjej vendi flakë. Ka ardhë këtu, pastaj këtu është prehur. Dervish Zemani është nga Gumenica, me origjinë. E shpesme mund të jenë 500 vjet se ullinjtë, bile i ka mbjellë Dervish Zemani këtu, këta të vjetrit. Edhe i ka dalë në ëndërr, ka ardhë e ka shërbyer këtu. E Dervish Veliku ka qenë prap me të dalë nga Zoti, domethënë të dhuruar nga natyra, jo se janë të shkolluar apo kanë qenë si sot që janë venë nëpër shkolla fetare. Edhe ka ardhur këtu me gjithë të shoqen e tij, kanë quajt Merduri. I shoqe Dervish Velikos. Ka ardhur, pastaj kishte dy djem edhe një vajzë, gjyshen tonë, me fjalë gjyshen e burrit tim, të Banushit. Aty ata kanë ndërruar jetë, është një histori shumë e gjatë e dhimbshme e atyre. Këtë edhe, punë besoj e bën me dashuri çdo ditë. Unë kam bërë dhe, dhe kur jam fejuar, këtu kam më është dalë, më shfaq në ëndërr që ishte, isha për këtu. Dhe e bëj me gjithë shpirt, me gjithë, domethënë, them vetëm në darkë që nuk duhet vish se është gjynah dhe pjesa tjetër e imja është e përkushtuar. Sa është gjynah në darkë? Nuk vihet në darkë, nuk vihet natën. Kështu ka qenë që e hershme, që shpejt. Domethënë është e, e trashëguar. Të ma mbyllësh me një mesazh për gjithë besimtarët, me një lutje, me një... Me lutje, Zoti të gjithë, në qoftë se je besimtar, je i dashur i Zotit. Dhe në qoftë se ecën me rrugën e Zotit, je e ke jetën behar. Vajza është një fshat kryesisht blegtoral, ku banorët e fshatit ndër vite janë marrë me mbarështimin e bagëtive. Një traditë kjo e cila vijon të jetë ende në fshat. Megjithëse sot blegtoria gjendet në krizë. Ata të cilët ende merren me bagëti e përshkruajnë si një aktivitet të vështirë. Fshati Vajzë, sipas banorëve, ka bagëtitë më të mira, raca të pastra vendi, të cilat kullosin kryesisht në malin e Beunit. Sipas banorëve, të rinjtë nuk preferojnë të punojnë në blegtori. E për këtë shkak, detyrohen persona të moshës së tretë të merren me këtë angazhim. Mungesa e blegtorëve të rinj e ka dëmtuar gjithnjë e më tepër këtë aktivitet, të cilin banorët thonë se po të punosh çdo ditë e me mendje, ia del të nxjerrësh fitime. Fitime këto që sipas vetë banorëve, mjaftojnë për familjen, për ta mbajtur atë mirë e për të kursyer. Banorët e Vajzës nga bagëtitë marrin qumështin të cilin e shesin në baxho. Baxhot e fshatit të Vajzës dhe ato të fshatrave pranë, Marrin çdo ditë sasi qumështi që mund të nxirren, për shkak se nuk kanë prodhim vetë e nuk mjafton për të plotësuar kërkesat e banorëve apo bizneseve të fshatrave për bulmet. Çfarë ka të veçantë fshati juaj Vajza? Fshati Vajzës ka të veçantë se ka ujë, ka tokat edhe bujqësore dhe blegtorale, shumë të mirat. Me se merreni? Me blegtori. Ju merreni me blegtori. Keni po. sa krerë? Po kemi një 200 e ca krerë, 300 krerë. Po. Besoj kullotë edhe në pjesën e Beunit, andej? Po, në Beun i kemi, në Beun. Çfarë rasash i ke kryesisht? Jo, jo. I kemi të vendit. Të vendit, gjitha. Të vendit, të gjitha të vendit. Ke dele apo? Dele, dele. Dele gjitha. Dele gjitha. Si, si është kjo punë sot e blegtorisë, si mund të na përshkruash? Po është e vështirë sepse nuk, nuk ven të ritë. E detyrohesh ti në këtë moshë që punosh? Po. Sa vite ke që merresh me blegtori? E, 60. 60. Besoj e ke si profesion të trashëguar apo jo? Po. Patjetër. Nga, nga e ke marrë trashëgimi? Nga babai, nga po, gjyshi? Nga babai, nga xhaxhai, nga gjyshi, nga gjitoni, ose fshatrat me ato janë marrur, me blegtori, me bujqësi. Si është rutina jote e përditshme? Çfarë bën gjatë ditës? Shumë me këtë profesionin blegtori, si? Ja vete atje mjel dhëntë, nis qumshin në, në baxho, Iki vi pi kafe, vete prap, mbas dite. Ja kjo është. Punë me sakrificë, besoj. Po, patjetër me sakrificë, po... Po të punojmë, është me leverdi puna në blegtori. Pa ja vlen? Ja vlen shumë bile. Ti nxjerr qumshin bulmetin, po ke ku e shet? Jo, e shesim ka baxho. Ka baxho. Ka baxho. Ka baxho. Të mjaftojnë fitimet për, për familjen, për... Po, edhe më mjaftojnë, mjaftojnë, po si jo s'mjaftojnë. Më the pak më parë, këta të rinj nuk duan. Po s'duan. Pse? Po se duan të rrinë xhadeve, të flasë, të ashtu dhe me TikTok, me Instagram, me çfarë janë ato. Edhe i harrojnë këto profesione. Jo, s'duan profesion fare ata. Pastaj dalin dhe themi që s'ka punë. S'ka punë. Punë ka plot. Po, po njerëzit s'punojnë. Një i ri, një i ri, që merret me blegtori, ka mundësi të krijojë të ardhura? Po si s'ka mundësi, ore, shiko ti, me, me 200 krerë dele mund të marrësh 40-45 milion lek në vit. 40-45 milion lek, ja, ma merr mendja se të vesh edhe në kurbet të jesh nuk i fiton dot. Një apel, do m'i bësh të rinjve për ta përmbyllur? Nuk u bëj se ua ka bërë Perëndia atyre, ua ka hequr trurin. Po mirë. Që kur ka dalur ai telefoni. Ti provove. Shikoj, shikojnë, shikojnë hedhën koceria në atë dhe ata e quajnë se atje do. Provoj edhe një, pa bëj një mesazh, hajde Nuk u bëj fare unë atyre, fare, se e kanë heq mendjen nga puna ata. Ishte kënaqësi. Shumë prej banorëve të Vajzës, të cilët jetesën e tyre e kanë krijuar në Vlorë, duke u larguar nga fshati, kthehen në vendin e tyre të lindjes, aty ku kanë tokat bujqësore, të cilat përgjatë sistemit komunist, por edhe më pas, i kanë mbjellë kryesisht me ullinj. Ashtu si blegtoria, edhe në bujqësi ata tregojnë se janë angazhuar vetëm mosha e tretë. Të rinjtë në këto profesione nuk ka më, ndaj edhe banorët e Vajzës nuk e trashëgojnë dot tek fëmijët e tyre, duke patur frikë se mbas një apo dy dekadash, kur fuqitë e tyre të shterojnë, tokat do të mbeten djerrë, pasi nuk do të jetë askush në fshat që të kujdeset për to. Por largimi i të rinjve nga bujqësia nuk është e vetmja gjë që po e vret këtë sektor. Bujqërit e Vajzës tregojnë se edhe mbështetja minimale nga shteti po e çon bujqësinë drejt falimentimit. Për mbi 3 hektar tokë, ku janë kultivuar 450 rrënjë ullinj, bujqërit e Vajzës tregojnë se kanë marrë 20.000 lekë të rinj ndihmesë në vit. Një vlerë kjo qesharake dhe modeste, e cila nuk mbulon dot shpenzimet, as për karburant, e jo më të mendosh për blerjen e fidanëve të rinj, për të punuar tokën, apo koston e plehrave kimikë. Çmimi i vajit të ullirit nga ana tjetër, sipas fermerëve, është tepër i ulët e nuk e justifikon mundimin. Ndërsa ata thonë që me pagesat që duhet të kryejnë për punonjësit, që variojnë nga 3500 deri në 4000 lekë të rinj për ditë pune, nuk ia vlen më as të kultivosh ullinjtë në momentet që nuk e realizon dot vetë punën e përditshme. Po punove, po i pate krahët të njoma, jetesa është e shkëlqyer. Ti vetë për shembull, nëse në? Unë vetë jam 74 vjeç. Po? Kam punuar gjithë kohën në SMT, jam marrë me mjete, nashti rri dhe në Vlorë dhe këtu. Në Vlorë nuk rri dot, se jemi mësuar në këtë ambient. Kam ulli, kam ulli, kam krahët të njoma njëherë që po nuk i pate, të thashë parë, po nuk punove, nuk presëm nga qielli. Po prite nga qielli, rri, duro. Merresh kryesisht me bujqësi, apo jo? Unë merrem me bujqësi, kam, kam një 3-400 rrënjë ulli, po ata ulli, ca pjellën, ca s'është faji im, unë ua bëj gjysmetin. Çfarë, çfarë lloj janë, ka një? Po, ma, merr ne, si puna jonë, merr, o, kur u hap atëherë, merr në Itali, merr në... Edhe, megjithatë, po punove mirë është, shumë mirë është. Po, çfarë prodhon vaj? Nga shteti, do. Do ndihmë nga shteti, do. Ti për shembull, merr ndonjë ndihmë meqë e preke vetë? Po çfarë marrëm, çfarë marrëm, unë kam rreth 3 hektare ca tokë, kam 450 rrënjë ulli, ai të jep 200, sa i thonë, 20.000 lek, 200.000 lek, 200, e, të jep ai 20.000 lek. Në vit? Në vit, or, në vit. 20.000 lek të reja në vit, 200.000 lek në vit. 200, 250. Po ty, aq nuk të bën as... Mua s'më bën rruga që vete te, te punë, as rruga. Prandaj as s'e ndihmon njeri, as të bën fare, fare njeri. Po njeriu duhet të punojë, duhet të bëjë. Ca gjëra duhen të të ndihmojë shteti, ca gjëra duhet na, na, na krahët e tu. Po që të të them unë, të ankohem unë për shtetin, për shembull, për, për, për se, pse se, mua më janë tharë krahët, nuk punoj dot, rrugët i ka bërë, ujin e ke, të gjitha i ke, puno. Një pyetje, ia vlen bujqësia? Bujqësia, siç, siç punohet, nuk ia vlen fare. Shumë orë, sakrificë, punë? Për mua del aty. Ke parasysh vetëm që, që, që ha për vete, ushqehe. Po punove, po punove ushqehe mirë, po s'punove pastaj bën sehir. Ha, ushqehesh, por nuk mjafton për po nuk mjafton diçka. Po s'mjafton, s'mjafton, pensione të ulëta. Ti besoj e, e bën vajin e ullirit apo jo? Po e bëj unë vajin e ullirit, e bëj. E bëj për për vete, për vete. E, po mbeti dhe mund të shes. Pa të kam mbetë ndonjë shesësh, apo atë leverdis që shesësh. Po ti po të shesësh të leverdis, të leverdis, pastaj prapë çmimet shumë të ulëta, tallen tregtarët, tallen, s'ke, s'ke një, një, një. Nuk ia vlen bara qira. Nuk ia vlen, nuk ia vlen. Një apel për shtetin do ma bësh? Apel për shtetin. Në kuadër të fshatit, çfarë do i thuash shtetit? Të bujqësisë, shtetit do t'i them që të kthehet në fshati. T'i ketë sytë në fshati, t'i ketë njerëzit se janë shumë keq. Shumë keq njerëzit, nuk rrojnë dot me, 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 me. Po nuk pate një ndihmë, po nuk pate... Unë punoj. Të rinj në bujqësi nuk ka fare. Po s'ka fare, fare. Kush do, kush do punojë në bujqësi? Pas dy apo tre si e kanë bërë? Ku do shkojë bujqësia blegtoria? Këtu si, siç e ka filluar te ne? Po. Ajo ka mbaruar në shti, jo, ti, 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 ti nuk ke punëtor, nuk gjen një punëtor dhe t'i japësh. Kur ti mos t'i T'i japësh, dëgjo, se punëtori nuk të vjen, edhe mirë e ka, pa 30, 40.000 lek në këto të vjetra që i themi ne, nuk të vjen punëtori. Po çfarë do nxjerrësh ti me ato, se unë për shembull kam ulli, do vi ai, do jap unë 30.000 lek, ai do mbledh 70 kile, 80 kile. Më mirë lere në vend atje edhe ik. S'të jep plehun, s'të jep asnjë gjë fare, nuk të jep naftë, nuk të jep. Edhe një pyetje të fundit. Pas dy dekadash, ty do të lënë fuqitë. Çfarë do bësh me tokën? Se besoj mbeten shkret, ku s'ka të rinj, s'ka... Jo, ta them troç nashti edhe ropsh, unë kam djalin në Itali. Edhe mos u merr fare, thot ai. Ore, po, po ku do vejë kjo punë që kemi bërë? Ja, ashtu do mbetet, djerrë. Mbështetja nga shteti ka detyruar madje shumë banorë të Vajzës të mos kenë më shpresë tek e ardhmja, as e bujqësisë dhe as e blegtorisë. Disa prej tyre pavarësisht se kanë hektarë të tërë me tokë bujqësore, një pjesë të kësaj toke e kanë lënë djerrë. Kjo edhe për shkak të pamundësisë ekonomike për të kultivuar aty grurë apo misër, që kushtojnë. shumë t'i mbjellësh tokat me to, apo t'i mirëmbash, t'i punosh gjatë muajve. Tokat që kanë në përdorim i kanë mbjellë kryesisht me jonxhë apo ullinj, ku kostoja është më e pakët. Por ende nuk janë të kënaqur. Kanë provuar që të kultivojnë bimësi të ndryshme, por janë zhgënjyer pasi thonë se si në bujqësi, por edhe në blegtori, një pjesë të prodhimit detyroheshin ta hidhnin poshtë. Fermerët e Vajzës një apel e kanë të drejtuar shtetit, duke i bërë thirrje të kthejnë sytë edhe nga fshati i tyre. Pushteti lokal, por edhe ai qendror, sipas tyre duhet të ketë një vëmendje mbi bujqësinë dhe blegtorinë për t'i ndihmuar, duke u dhënë zhvillim këtyre dy sektorëve që po falimentojnë, e në këtë mënyrë ndihmojnë edhe fshatin të rritet ekonomikisht e të zhvillohet po ashtu. Fshati jonë është blegtoral dhe bujqësor. Kryesisht. Këto dyja nuk i ka mbështetur shteti, ndaj jemi të zhgënjyer. Bujqësia dhe blegtoria sot në çfarë gjendje janë? Janë, mos themi zero, po janë afër zeros. Janë drejt falimentit. Falimentim. Një njeri që punon për shumë këto në këto dy Nuk jeton dot, nuk jet, jo, nuk jeton dot. Nuk jeton dot, jo, është i humbur. Edhe ndaj ikin dhe emigrojnë. Çfarë mbjell kryesisht ban? Çfarë mbjellin kryesisht banorët e Vajzës? Po nashti mundohen të mbjellin ato më të lehta të jonxha mbjellin, kurse këto tjerat nuk i mbjellin dot që janë grurë e misër se nuk nuk kanë ndihmë nga shteti. Do, do shumë të ardhura, apo? Do shumë të ardhura. Ju vetë për shumë ke merrni të pak në Kam shumë bujqësi, kam blegtori edhe jam i humbur. Çfarë ke mbjell? Çfarë ke? Kam të jonxhë, kam të 10 hektar tokë, s'kam pat një ndihmë nga shteti. Asnjëherë ndihmë. Asnjëherë, kur? Po ku ta shesësh? Ke apo e përdor vetëm për bashkë? Ajo është më e keqja, se s'ke ku, po e prodhove, o do ta mbash vetë, o s'ke ku e jep. Aty mbyllesh çdo gjë. Aty mbyllesh çdo gjë. Dhe gjitha i mund që ti e hedh në fillimisht lekët. Është i falimentuar është humbje. Do me thënë, po, unë sa do dua vetë, unë punoj për të shitur. Sa më ngelet, më ngelet që do ta kem timen ndryshe s'ke ku e jep. Do doje të ishte realiteti ndryshe? Po që s'do, s'do ishte. Realiteti duhet të ishte ndryshe, të, të, të ndihmojë bujqësia, të ndihmojë blegtoria, sa më shumë. Do i bësh një apel shtetit çfarë i thua? Ky i gjati të jetë më real, të ndihmojë bujqësinë dhe blegtorinë, se e bastisi fare. Përgjatë udhëtimit në Vajzë, pavarësisht se pamë nga afër gjurmët historike të fshatit, Takuam natyrën e bukur, fshatin e qetë dhe me klimë të mirë. Çfarë na ra në sy ishte mungesa e rinisë. Duket sikur në Vajzë koha ka ndaluar për rininë. Banorët të cilët jetojnë në fshat thonë se më i riu aty është të paktën 65 vjeç. E praktikisht në moshë pensioni që nuk mundet të largohet dot. Ashtu si edhe në Vlorë, apo edhe në gjithë Shqipërinë, banorët pohojnë se të rinjtë janë larguar tashmë nga sytë këmbët. në çdo vend të mundshëm të Europës, vetëm mos të qëndrojnë më në fshat. Mos të qëndrojnë më në një vend ku praktikisht nuk të ofron asnjë ekonomi të mirë familjare, pasi aty mungojnë vendet e punës, perspektiva. E të vetmet mundësi punësimi janë në bujqësi dhe blegtori e vetëm kaq. Por duke parë që këto dy sektorë të ekonomisë po shkojnë drejt falimentit, dhe një tjetër derë po mbyllet. Të tjerë të rinj janë larguar vitet e fundit nga fshati drejt Gjermanisë. Perspektiva për të ardhmen e tyre, sipas banorëve, nuk është pozitive, pasi fshati nuk po njeh më zhvillim, e për pasojë banorët mendojnë se të tjerë të rinj, së shpejti e në vijim do të largohen. Si është jetesa në fshat? Jetesa në fshat, e? Jeta në fshat ka ndaluar. Shiko, jeta në fshat ka ndaluar se kemi disa orë që po. jemi këtu, po po shohim nuk ka të rinj. Po ku i ke të rinj? Po ti po në Vlorë, ka të rinj? Ja, isha në Vlorë apo vite ashti, unë shikoj, unë ca me najnë këmbë, ca me najnë sy, ca me paterica, ca i qinosh, ca llafosen me vete. Ça pret ti? Ka disa, disa këtu nuk po shoh fare. Po ça ka mo, ça ka, po ti këtu ka, këtu ka shumë njerëz, po të vish në fshatin tim, ti në Lezhan, Atje Skëterrë. Skëterrë, ti ke qenë në Lezhan. Po. Te ura atje, mban mend, e. Po të vish të shikosh futu në fshat atje, po gjete vetëm qen që i kanë lënë edhe meçër që i kanë braktisur, edhe ata kërkojnë zot atje, qentë ulërijnë, meçët bëjnë mau mau, edhe kështu. Po mirë, pse largohen? Po pse largohen? Po me ça do ushqehen? Me ça do ushqehen, më thuaj ti? Po banorët thonë që ka blegtori. Po ça mor blegtori e mor të keqen xhaxhi, ça blegtorie, kush do vjen me blegtori, ata që janë atje? Ata do venë me blegtori në malit. Po ku ka, ku ka takat ata të venë në mal? Mbeten ande, në një frakt ande, ati hajnë një bub. He. Kush është më i riu sot? Kush është më i riu? Ja mosha më e re, jam unë këtu sot 65 vjeç. He. Po ku janë larguar? Ku, ku janë larguar? Kanë ikur në sytë këmbët, mos duken vetëm këtu të mos duken. Po çfarë pret ti këtu? Vriten tre, tre fëmijë atje, ku ti s'ke garanci fëmijët këtu? Ç'më duhet mua jeta tash, ç'i duhet më jeta atje? Rron, jetës më ajo që bëjnë ata tre atje që e merr makina zvarrat edhe s'mban asnjëri përgjegjësi. Një pyetje. Po. Një njeri e zëmë, mosha ime. Po. Do të jetojë në Vajzë. Po. Me ça mund merr? Me ça do jetosh? Po. Ti s'jeton dot as me një gjë këtu dhe nuk do rrish 24 orë këtu do ikësh. Edhe unë do largohem. Po, patjetër i do largohesh. Ore ti do largohesh e na Vlora që je në Vlorë edhe na Vlora do largohesh ti për pak vite edhe na Vlora do largohesh ti, siç është nisur këtu. Ja, këtu është, këtu është skëterrë, këtu nuk ka asnjë lloj perspektive. Po, shokët e mi nuk e krijojnë dot jetën po, fshat, harroje. Po çfarë familje, je i martuar je ti? Po, je martuar? Po. Je i martuar? Po, po di unë nuk e di. Ja, qofsh ti që je se mosha jote s'janë martuar asnjë se kanë frikë. Ai ti s'mban dot veten tënde, do bësh fëmijë, ke fëmijë? Po kam dy. Dy mirë të të rrojnë, të bëjnë me jetë të gjatë. Inshallah të rriten shpejt e shpejt edhe nisja Gjermanit tutje ande Merkeli. Me ça do rroj këtu ajo, me ça do rroj me, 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 me këta që drejtojnë sot? Edhe një pyetje të fundit, ku do shkoj kjo situatë? Kjo situatë, keq e më keq, mu në greminë do shkoj, ke, ke parasysh ti kur vete në një buzë kështu, edhe një shtyme të vogël do kështu, pap, edhe me zërë. A mu aty e mu në vinë, mu në, mu në, mu në buzë jemi. Ai ma mbyll me një mesazh për të rinjtë. Hajde, një mesazh. Mesazh për të rinjtë, mua më vjen keq që t'u jap këtë mesazh të rinjve, Po të ikin sa më parë këtu se këtu nuk bëhet dot keq xhaxhi, le ta marrë kush të dojë, nuk flas as për një të majtë as për të djathtë, këtu s'ka as të majtë as të djathtë. Voton bota jashtë, janë dy programe. Këtu s'voton njeri për programe. Këtu votojnë për sytë e bukur të njerit, kush ka më shumë batuta. Ka unë apo ke ti apo këtu votojnë vetëm për batuta dhe votojnë vetëm për këtu votojnë vetëm për skëterrën, për për keq Për keqardhjen e tyre është. Por si është jetesa sot e banorëve të fshatit Vajzë, atyre që jetojnë ende në fshat? Janë kryesisht pensionistë, të cilët jetesën e përballojnë me pensionet e hershme të kooperativës, që tregojnë se janë në të njëjtën vlerë. Në vlera sipas tyre minimale që nuk i ndihmojnë aspak të përballojnë jetesën. Banorët tregojnë se pensionet në fshat shkojnë deri në 15.000 lekë të rinj, në maksimumin e tyre të mundshëm. E me këto lekë nuk mund të bësh dot asgjë. Me këto të ardhura, sipas banorëve, nuk mund të përballosh dot jetesën, as çmimet e produkteve të shportës, e jo më të mendosh për blerjen e ilaçeve apo për kursime. Pavarësisht se kanë mbi 40 vite punë, ata thonë se vlerat janë qesharake, duke bërë që pensionistët e fshatit t'i kenë sytë nga fëmijët e tyre. Ata të cilët të paktën janë në emigrim, u dërgojnë para për të përballuar jetesën. Thirrja e tyre shkon për qeverinë shqiptare, e cila duhet të ndërhyjë për të rritur pensionet, duke i ndihmuar sadopak pensionistët e fshatit të dalin nga kriza ekonomike, ku gjenden të mbërthyer prej vitesh. Me çfarë merresh? Unë tani jam pensionist. Po. Po, jetesa e një pensionisti, edhe në fshat, si është? Shiko, e vështirë është. E vështirë për arsye sepse pensionet janë shumë pakta. Ne kemi një gjë të mirë se mund ta quajmë Vajzën ballkoni i Vlorës. Se ti ikësh nga Vajza të vesh në Vlorë, 25 minuta. Dhe me rrugën që është bërë tani, je më, më mirë, domethënë, për këtë punë. Unë, si mund të them që për pensionet flet tërë Shqipëria që janë të pakta, janë Ju vazhdoni me, ma sqaro pak, vazhdoni me ato pensionet e hershme të kooperativës. Po, të hershme, ato të kooperativës, se kooperativë kam qenë. Çfarë pune ke bërë? Unë kam punuar në atë sistem, kam punuar magazinier kooperativ, kam punuar brigadier, kam qenë 3 vjet kryetar pushteti, 12 vjet kryeplak, i fshat, i fshatit, i Vajzës. Dhe ne kemi një krenari këtu se kemi atje Perlat Rexhepin, heroi i popullit dhe këtu kemi Ali Asllanin. Dhe i thosh ai valle vjen në lëmë të lehtë që xhan o xhan në atë lëmë, i përgjigje këngë e lashtë që nga vështirë të lëmë. Hani, pini dhe rrëmbeni, është kohë e maskareve, të pabrekosur dreka milionere. Zuri darka, mbushni arka, mbushni xhepa. Është kohë e maskarejve. Vazhdon akoma. Po vazhdon ky sistemi kështu është edhe. Sa vjet ke që ke dalë në pension? Unë kam afërsisht 10 vjet. Po vite pune mbi shpinë? Kisha vite pune plot 42. Tani nuk dua të pyes për shifrën e pensionit se e di që është qesharake. E, çfarë rëndësi ka. Po ia del dot? Duke pasur një njeri të sëmurë në shtëpi nuk ia dal dot. Po megjithatë, Jeta kështu që ka ndërtuar, megjithatë, juve faleminderit po dhe... Çfarë bëni? Si, si e përballoni jetesën? Ku i gjeni ato të ardhura shtesë? Me, me vështirësi, e duke na dërguar dhe ndonjë gjë, unë kam fëmijët i kam jashtë, duke dërguar dhe ndonjë gjë, aty kam gruan vetëm aty në shtëpi, po, dhe gruan kam të sëmurë, nuk e kam mirë, edhe vojmë, vojmë. Do, po nëse do kisha mundësinë t'i kërkoja diçka shtetit, çfarë do i kërkoja? Jo vetëm rritje pensiones. Kjo rritje pensione, e pensionistave, rritje pensione. Sa duhet të jetë një pension në fshat që t'ju Bre, po, po të jetë, domethënë 300 mijë të vjetra, mirë ishte. Domethënë, pensioni me sa di unë, më i madh në fshat, shkon te 15.000 lekë të... Po, 15.000 lekë, 15.000, ka dhe 10, ka dhe 12, 120.000 lekë. Ka dhe pension të pjesshëm, po, 8.000 lekë. 9.000 lekë, 9.000 lekë. Po çfarë mund të bësh me këto lekë? Po ça mund të bësh asnjë gjë, ja do vuash. Tashi, po ta shikosh ti me këto, me këto që u bë tani rritja e naftës, ti shko ngritën frutat, ngritën perimet, vete pensionisti atje dhe në vend të marrë një kilo domate, merr 2-3 kokrra. Thotë i mbaj për, ose një 2-3 kokrra molle, nuk është sepse ka vështirësi. Ma pensionisti i qytetit ka pension më të madh se juve. Çik më të madh. Po në qytet? Më të madh. Më të madh. Pse kjo diferencë? Sepse ne kemi qenë kooperativa, ata kanë qenë shtet. Edhe ndaj kooperativa me shtetin. Për të përshkruar jetesën në fshatin Vajsë, mjafton të dëgjosh historinë e trishtë të jetesës së Rozeta Ahmetaj, një banore e Vajzës e cila ka probleme të shëndetit, pasi ka lindur pa shikim të plotë. Rozeta është nënë e dy fëmijëve, të cilët së bashku me bashkëshortin po i rritin mes 1001 halleve. Duke mos mjaftuar problemet e shëndetit, ajo tregon se duhet të përballojë edhe vështirësitë ekonomike. Çdo muaj i duhet të përballojë jetesën me të ardhurat minimale që merr nga kempi, apo ato që mund të fitojë bashkëshorti nga puna e përditshme. Rozeta së bashku me dy fëmijët e saj, si dhe bashkëshortin, jetojnë në ruajtje të një banese të dhënë nga një bashkëfshatar i tyre. Pas konflikteve me kunatin disa vite më parë, ai i nxori nga shtëpia duke mbetur në mesin e katër rrugëve. Shtëpia e saj sot nuk ka kushtet optimale, por ama është një strehë ku mund të fusë kokën. Ëndrra e saj sigurisht është që të ketë një shtëpi, të ketë një strehë, por mbi të gjitha, Një shtëpi që t'ia lërë pas djalit dhe vajzës së saj. E me lot në sy, tregon se sa herë që kalon në shtëpinë ku kanë jetuar më parë, detyrohet të gënjejë djalin e saj të vogël, duke i thënë se edhe ti e ke një shtëpi. Me sytë nga qielli, lutet dhe pret që dikush të dëgjojë thirrjet e saj për ta patur një banesë. Për mua si Rozeta Ametaj nga fshati Vajzë të Vlorës, bi jam, jam nga Gjormi, martuar Vajzë, për jam copë copë. Po pse? Jam pa shtëpi, jam e verbër. Shini shkruani. Unë tani që po u flas, u flas me gjithë shpirt. Sa kohë keni që e keni humbur shikimin? Unë kam, kam lerë. Ke lindur? Po. Është E vështirë të jetosh në një fshat pa të ardhura. Shumë, për mua shi. Jam jam motra jote, shi. Një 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 40 vjeçare, çfarë pret më? Për i pret Zotit. Kam dy fëmijë, djalë e vajzë, vajza është në Ju uroj të keni mirë. Faleminderit me gjithë juve, uroj gjithë mirë dhe juve. Tani do marr djalin. Si ja bëni? Shi e shkruaj, për ibret. Burri ku gjen punë, ka nga ulliri, jam për ibret. Jam strehuar në një familje, atje jetoj sot për sot. Si janë kushtet e shtëpisë? Janë të vjetra, se shtëpi botës është e imja. As kam për ta bërë jetën time në një shtëpi, po siguroj që djali im kish një mbështetje, se është i vogël, është është 6 vjeç. Vajza është 14 i bën 25 maj. Jam të për ibret zotit, ça të të flas për fshatin kur unë jam të copë copë për vete. Janë dhe shumë familje tjera, nuk jeni e vetmja po. po. Merrni mbështetje nga shteti, ndoshta në një... Një ndihmë ekonomike, edhe kem 120.000 lekë. Po çfarë bëni me ato? Çfarë bëj? Ja ushqej fëmijët, asgjë tjetër. Nuk sa e ushqejte. Ti për shembull, mund punosh apo? E ke punë? Unë punoj, po ku ke punë këtu ti? Pa unë vërtet, më ka dhënë gjë një zoti, po ku ke punë këtu? S'ka. Në shpi, mbjell një bahçe, me gazep, se s'jam për të punuar. Thjesht. Po çfarë do doje? Cili është apeli? Unë doja të bëja një shtëpi, që të fusja kokën, asnjë gjë më tjetër. Do të ishe e lumtur të kishe një shtëpi? Shumë, e ëndërroj që nesër pasnesër djali im të ketë një mbështetje, se unë sot, sot jam 40, nesër kush e di, do rroja, s'rroja, do vete 80-ta, po djali im duhet të ketë një mbështetje, si fëmijë, edhe vajza ime nesër që të ketë derën e hapur te dera e babait. Kujt ia drejton apelin? Kujt, Kujt po ja këtyre që janë që ndihmojnë për shtëpi. Shteti kërkoja vetëm shtëpi, as nuk doja nuk doja komoditete, nuk doja nuk doja kushte që them, o bo bo dua thjesht një dhomë të fus kokën edhe një banjo. Ke edhe frikë se mund të të nxjerrin nesër nga shtëpia po, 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 se më nxori kunati nga shtëpia. Që jo, jo, jo më tjetër që çfarë më ka. Më nxori tha ai do të jetë lecka navli, ika. Ndonjë 12 vjet. Edhe djali sot, mami shkoj të çoj në shkollë, thotë mami ngjath kokën te muri në rrugë ka mami. Pse ikëm nga kjo shtëpi? Ikëm ti që mami thash unë. E ke shtëpinë e tij. E ti tëndin e ke, se çfarë t'i them djalit? S'kam çfarë t'i them. Vajza është një fshat piktoresk i cili përfshihet në bashkinë e Selenicës. Si pjesë përbërëse e njësisë administrative Kotë, fshati Vajzë është ndër më të dëgjuarit e asaj zone ndër dekada e në histori. Vetëm 33 kilometra larg Vlorës, një fshat me potencial të jashtëzakonshëm edhe në turizëm. Një mundësi e mirë për të gjithë ata që janë në kërkim të natyrës së qetë, të virgjër, ushqimit bio, por edhe për të gjithë ata të apasionuar pas relievit malor, ngjitjes në Beun, apo për të takuar nga afër një fshat të zakoneve dhe traditës, për të mos harruar kulturën dhe historinë e shkruar me gjak, ku gjurmët e saj janë edhe sot, në fshatin e dashurisë së zemrës së Ali Asllanit, të heroit Perlat Rexhepi, apo të 28 dëshmorëve, që atë tokë e lanë me gjakun e tyre për të sjellë liri.